Jemi kthyer në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Kemi nisur nga ora 17 duke fokusuar kryesisht tek punimet e komisionit hetimor për dy koncesionet e shëndetësisë, të sterilizimit dhe check-up-it. Është përmbyllur para pak çastësh dita e sotme, ndërkohë që është lënë për të vijuar nesër në orën 10:30 seanca me të njëjtën tematik, me të njëjtën agjend. Sot dështohen në fakt deputetët që të arrin të marrin dëshminë, por edhe të bënin pyetje specifike për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, që konsiderohet dëshmitari kyç. Pas pak ne do të jemi edhe në një lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e Partisë Demokratike, antar të këtij komisioni, Xhelal Mziu, për të diskutuar mbi shkaqet e refuzimit të opozitës, por nga ana tjetër edhe kërkesës që ata kanë paraqitur për shtyrje të afatit të punimeve të këtij komisioni. Ndërkohë në këto momente do të ndjekim për pak minuta komunikimin e përnatshëm të zotit Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, i cili nga arresti i shtëpisë zgjedh të komunikojë në këtë mënyrë me mbështetësit e tij, të cilët grumbullohen poshtë shtëpisë, poshtë pallatit të zotit Berisha, në atë që e cilësojnë rruga e shpresës. Imi qytetarëve, historia do u dënoj. Është rradha jon. Fitore. Urdhëro. Mirë, ishte edhe ky përfundimi i këtij komunikimi të përditshëm të zotit Berisha me mbështetësit e tij. Kujtojmë që nga 30 dhjetori i vitit të kaluar, zoti Berisha është në arrest të shtëpie për shkak se është tashmë i akuzuar zyrtarisht për tjetërsimin e ish kompleksit Partizani. Nën akuzë është po ashtu edhe dhëndritia Marvel Maltezi, i cili vijon të jetë në të njëjtën mas sigurie. Çështja tashmë është në duart në fakt edhe dyert e gjyqtarit të posaçëm, i cili do të vendosë se si do të procedohet, nëse çështja do të shkojë për shqyrtim gjyqësor apo mund të ketë një tjetër vendimarrje në lidhje me këtë rast. Ndërkohë siç u kemi bërë me dije, dita e sotme është karakterizuar nga komisione, punime të disa komisioneve në kuvend dhe rrjedhimisht edhe përplasje, debate të forta, siç janë ato të komisionit të shëndetësisë, komisionit hetimor për koncesionet. Regjia do të na mundsojë në këto momente, do të përcjellim në fakt një informacion që nga ora 10 e paradites, kur zoti Beqaj, ish ministri i shëndetësisë, ka mbritur i prangosur dhe i shoqëruar nga efektiv të policisë në ambientet e kryesisë së kuvendit. Zoti Beqaj është në arrest në Burg e konsiderohet si dëshmitari kryesor në lidhje me këtë komision, i cili për pak ditë do të përfundoj edhe afatin e tij, pra të enjten, megjithse deputetët e Partisë Demokratike kanë kërkuar shtyrje të afatit të këtij komisioni, ende nuk është dakordsuar majoranca me një kërkesë të tillë. Shkojmë në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e Partisë Demokratike, Xhelal Mziu, antar i këtij komisioni. Zoti Mziu, përshëndetje. Përshëndetje dhe të falenderoj për ftesën. Ju falenderoj pas saj dite të lodhshme në fakt, por jo produktive, që jeni edhe në këtë komunikim me ndjekësit tanë. Çfarë nuk shkonte me kërkesën e zotit Beqaj? Sfajin e shimë të angazhur maksimalisht për ta mbyllur, po themi, edhe me dëshmitarin Beqaj, apo normalisht janë edhe dy dëshmitarë tjerë, si janë shumë të rëndësishëm, si që është kryeministri Dodi Rama dhe përfituesja e njëjtë nga koncesionet Vilma Nushi, por kemi hasur në konflikt ka hershëm me majorancën, sepse nuk duan që të ftohet kryeministri dhe të ftohet përfituesi i këtij koncesioni, si që është Vilma Nushi. Pra kemi bërë debate edhe ditën e djeshme, por edhe në fillimin e seancës ditës sotme, por nuk mjaftoi vetëm kjo. Në momentin që erdhi zoti Beqaj, uftua për të ardhur në komision në kundërshtim me funksionimin e komisioneve parlamentare, zoti Beqaj nuk ju nënshtrua asaj se çfarë është tagër i një dëshmitari përpara komisionit. Ne kemi patur praktikë edhe në këto 6 muaj e më shumë që kur ftohen dëshmitarët, ato kanë të drejtë për të patur avokatin e tyre. Dhe së dyti, nëse kanë për të diskutuar, thjesht dhe vetëm lidhje me objektin e dy koncesioneve, por natyrisht edhe për periudhën në cilin ato kanë patur
marrëdhënie me dy koalicionet. Pra shërë thotë që zoti Beqa duhet të i nështrohej pyetjeve dhe të diskutonte vetëm në lidhje me dy koalicionet për periudhën 2015-2017, sa i ka qenë ministër i shëndetësisë, dhe natyrisht edhe portfolio vetëm për këtë periudhë. Zoti Beqaj e qartë, po ku konsistonte kërkesa e zotit Beqaj për të bërë një prezantim me PowerPoint? A do të merrte shumë kohë, zoti Mziu? Jo, nuk është shumë. Në dallim nga dëshmitarët e tjerë, të cilët edhe majoranca edhe ne jemi dakordsuar për të zbatuar rregullor, zoti Beqa kishte përgatitur një material në PowerPoint dhe do të tregonte të gjithë historikun e shëndetësisë, pra spari dita jashtë afateve kohore, pra çdo i ftuar dëshmitar duhet të flasë vetëm për periudhën për shkak funksionin që ai ka patur. Dhe funksioni i tij ka qenë ministër vetëm për periudhën 2015-2017 sa janë edhe koncesionet. Pastaj pas kësaj periudhe nuk mund t'jap as përpara kësaj periudhe nuk mund t'jap informacion. Së dyti, nuk besoj që ishte mjaftueshme për të dhënë PowerPoint për treguar sukseset imagjinare të këtyre koncesioneve korruptive apo për treguar se para 2015 Shqipëria ka qenë terë. Dhe ne i kërkuam që ti edhe mund t'i interpretosh, po themi, çfarë don për thënë, por nuk ka nevojë për të patur PowerPoint, aq më tepër një person i cili sot është në paraburgim dhe është duhet pak si absurde se si ka mundur, po themi, të plotësojë një material tillë, dhe aq më keq për të dyja koncesionet nuk ka patur një vizibilitet. Për të dyja ne kemi kërkuar ka 7 muaj, 8 muaj për të patur një vizibilitet se a ishin apo jo oportune të dyja këto koncesione dhe jo pastaj që të bëhej, po themi, një propagandë jashtë funksionit. Dhe ne i kërkuam me të drejtë ose mund të japësh dedikime në lidhje me atë se çfarë pretendon, kryesisht për periudhën dhe për të dyja çështjet, dhe nuk është e nevojshme për të përdorur PowerPoint dhe normalisht për të nënshtruar asaj çfarë vetë komisioni hetimor, për të nënshtruar pyetjeve të gjithë anëtarëve të komisionit, sa ato kanë, për të ftuarin dëshmitar. Ne kemi përcjell në fakt zoti Mziu, kemi përcjell në transmetim të drejtë për drejtë të gjithë seancën me gjithë ndërprerjet e saj dhe përplasjet që e kanë karakterizuar. Por duket se përplasja kryesore ishte për kërkesën për PowerPoint, për një prezantim që mund bënte zoti Beqaj. Ju thatë që i thamë ju mund ta bëni prezantimin por pa PowerPoint. A konsiderohet një shkelje, a ka është një procedurë ekstra ligjore kjo nëse ju do t'ja mundësonit? Pra cili ishte problemi në thelb? Po tentoj për shpjeguar. Spari, çdo dëshmitar dhe njëherë duhet bëj një rezime nëse ai është shef të arsyeshme të momentit për cilën flitet. Dhe së dyti nuk ka nevojë për të dhënë, po themi, filma apo për të bërë dokumentar historiku, po është thjesht për t'i përgjigjur për atë se çfarë akuzohet ose për atë se çfarë është ngritur komisioni hetimor. Dhe ne i thamë, nuk është e nevojshme për të përdorur PowerPoint-in dhe ndërkohë duhet jeni detyruar për të folur vetëm për dy koncesionet dhe për afatin kohor sa ti ke qenë ministër i shëndetësisë. Edhe janë ushtruar edhe dy koncesionet. Pra kjo është një strategji e përdorur nga majoranca për mos jam mundësuar, po themi, dëshmin zotit Beqa, sepse absolutisht do të rëndonte situatën e ti, dhe u shkua kotë nëse do të quenim e gjithë dita e sotme, për shkak të kapriqës majorantës, dhe jemi të detyruar që ditën e nesme të fillojmë po prapë për të zbatuar thjesht rregulloren e funksionimit të komisioneve hetimore, pra që i ftuari dëshmitar ose të japë një rezime, qoftë edhe me shkrim, ose me gojë të atësaj se çfarë ai pretendon, dhe normalisht ti nështrohet asaj çfarë është më kryesoria, pyetjeve të komisionit, pra që kanë lidhje me çështjen. Dhe nëse dita e nesërme, në orën 10:30, kur u njoftua nga kryetarja Vokshi, do të nisë me të njëjtat përplasje, mund të jetë një tjetër ditë e shkuar kot teksa të enten ky komision përfundon edhe afatin? Spari nuk bestoj që do të shkoj dhe në ekstrem, sepse kush dohet shef që është një makinacion që përdor majoranca për të më t'i lëdhën të drejten e përbalis ish ministrit të shëndetësisë, që ka dhënë 4 koncesionet korruptive, dhe absolutisht jam i bindur që
edhe nëse do të përdorin të njëjtin instrument edhe ditën e nesërme, është e pamundur për të mbyllur komisioni hetimor, madje raporti nuk mund të bëhet pa dakordsinë të diapalëve dhe absolutisht edhe nëse Beqa do të përgjigjet nesër, nuk mund të mbyllet sepse janë dhe dy dëshmitar kryesor, njëri urdhëruesi siç është kryeministri i Shqipërisë dhe së dyti përfituesja siç është Bilma Nushi. A jeni dakordsuar për të thirrur zonjën Nushi dhe zotin Rama në këtë komision? Në ligjin e funksionimit të komisioneve hetimore, madje edhe me ndërhyrjen e gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje, ka të drejtë çdo dëshmitar, jo vetëm për të dakordsuar se në fillim të herës me ngritjen e komisioneve duhet të dakordsoheshin të dyja palët, kurse pas rikthimit të ankimimit që ne bëm gjykatën kushtetuese, tashmë ka të drejtën edhe ditën e fundit nëse një nga anëtarët e komisioneve të secilës forcë apo kahe politike mundet që të kërkojnë një dëshmitar dhe absolutisht është e detyrueshme që të ftohet dëshmitari dhe pastaj mund të mbyllet raporti dhe të shkohet tek raporti përfundimtar. Me çfarë argumenti e keni kërkuar shtyrjen e punimeve të këtij komisioni dhe cilat janë pritshmëritë tuaja sa i përket kolegëve të Partisë Socialiste pjesë e këtij komisioni? Ne nuk kemi kërkuar që të shtrihet, ne kemi kërkuar që të vinë Bilma Nushi dhe Edi Rama dhe Zoti Beqa dhe ta mbyllin. Pra ne kemi qenë dhe jemi të gatshëm që edhe brenda afateve kohore për ta mbyllur, por nëse ne nuk pyesim, po themi edhe këto tre dëshmitar, absolutisht puna e komisionit do të jetë gjysmake dhe nuk mund të quhet komision dhe nuk mund të ketë një raport përfundimtar. Zoti Mziu, e kemi diskutuar që në krye të herës, në këtë komision janë përfshirë 2 nga 4 koncesionet e dhëna në sektorin e shëndetësisë dhe për të dyja është investuar tashmë apo prej kohësh prokuroria e posaçme. Në vlerësimin tuaj, keni arritur të nxirrni diçka më shumë në dritë se sa ka bërë SPAK për këto dy koncesione, këto dy partneritete publike private? SPAK do të theksojmë që Zoti Beqa sot në paraburgim ose i arrestuar nuk është në lidhje me këtë çështje, pra nuk është në lidhje me 2 koncesionet apo 4 koncesionet. Po, është për abuzimet në SASPA kur e drejtonte, por është nën akuzë zyrtare për sterilizimin. Po, normalisht është edhe për këto, por unë besoj që debati i zhvilluar në komunikim me dëshmitarët dhe me gjetjet, po themi, jo vetëm të KLSH-s, por edhe të komisionit, janë një material shumë i rëndësishëm për organet e drejtësisë. Po, mund të ndaleni specifikisht tek disa nga gjetjet që ju i vlerësoni shumë të rëndësishme që mund t'i vlejnë edhe institucioneve të drejtësisë, SPAK-ut në rastin konkret? Spari du të themi për të dyja këto koncesione, ne nuk kemi një projekt fizibiliteti. Sot edhe kur dikush, unë kam qenë në kryetar bashkije dhe edhe kur ne ndërtonim një rrugë të caktuar, duhet që të komunikonim me qytetarë dhe duhet ta bindnim dhe të krijonim fizibilitet se duke ndërtuar këtë rrugë do t'i sjellë të mira, po themi jo vetëm qytetarëve, por edhe zhvillimit të biznesit apo rritjes të punësimit e tjerë. Kemi të bëjmë fiks me 4 koncesione, por ne nuk po merremi me atë që është jashtë objektit, po merremi vetëm me sterilizimin dhe me check-upin. Duhet patjetër të bëj një fizibilitet sepse kishim bënë me transferimin e një shërbimi nga shteti tek privati. Dhe për të justifikuar këtë, duhet kishte një fizibilitet se përse ky shërbim duhet të kalonte, po themi, tek privati. Dhe ne, pavarësisht se po bëjmë gati 8 muaj që vazhdojmë në komision, as për check-upin dhe as për sterilizimin, nuk kemi një projekt fizibiliteti. Dhe ndajmë që ditë dhe fakti se si ka mundësi, ish ministri sot ka përgatitur një material për të reguar se qëfar ishte dhe qëfar është bërë pas këtyre dy kontratave, pra nuk ka një fizibilitet për të dhja këto koncesionet, dhe së dyti janë bërë prokurime të një anshme, pa zbatuar kriteret më elementare të prokurimit, pra kanë përfituar kompanijit të cilet nuk ishin, po themi, shërbime të ngjashme, ndërko janë pracaktuar dhe kompanijit të cilet kanë përfituar, dhe absolutisht në të tyja koncesionet janë dhënë, po themi, para nga buxheti shtetit, për shembull të dyja koncesionet janë në shëndetësi,
është shkruar me ligj që nuk aplikohet TVSH-ja për çdo lloj shërbimi apo blerje që ka të bëjë me shëndetësinë. Për të dia koncesionet, edhe pse kontrolli i lartë i shtetit, por jo vetëm kontrolli i lartë i shtetit, të gjithë specialistët apo kushdo që merr vesh nga ligji, është shkruar që nuk lejohet përdorimi i TVSH-s për të dia koncesionet, pavarësisht vlerës fillestare, po themi është aplikuar TVSH-ja në shkeljet ligjit, pra duke përfituar në mënyrë të drejt për drejt 20% të vlerës të dyja këtyre koncesioneve padrejtësisht. Së dyti, jo vetëm aq, por është përcaktuar edhe një tavan, madje një limit. Pra, çfarë thotë që në një vit duhet që të bëshin 475.000 çekape. Dhe në të gjitha vitet, edhe në vitin e 10, asnjëherë nuk është kapur shifra 475.000, por ka qenë poshtë këtij limiti dhe ndërkohë është janë paguar kompanitë përfituese me vlerën limit. Pra kanë marrë para nga buxheti i shtetit, nga taksat e qytetarëve shqiptar për shërbimet pa kryera, dhe kjo është një tjetër konstatim jo vetëm i KLSH-s, por edhe i komisionit i cili ka loguar në këtë drejtim. Nuk është vetëm kjo, po të shohësh, po themi, disa nga pajisjet kirurgjikale të cilët janë përdorur dhe që kanë patur një çmim reference, absolutisht sot në treg, edhe nëse do të blesh jo, po themi, me mira prej tyre që janë blerë, çfarë do të thotë se çmimi i tyre duhet ulej, por nëse sot futesh dhe logon tek ato kompani të cilët kanë marrë, po themi, këto pajisje apo sete kirurgjikale, çmimi i tyre është 3, 4, 5, 6 apo 10 herë më shumë se sa mund ta gjesh sot në treg. Dhe këto janë disa... Po, ju keni, keni përmendur disa nga gjetjet që ju i konsideroni si shkelje, kryesisht në aspektin procedural, që nga momenti kur janë shpallur fituesit, thatë kanë qenë të paracaktuar, munges transparence... Po. Edhe procedural, edhe korruptive, sepse të përfitosh të vëshën, jashtë ekstra ligjore, kur nuk lejohet në shëndetësit përdoret të vëshëja, është vjedhjet të paguash, po themi, privatin, për shërbimet pa kryera është vjedhje. Të marrësh, po themi, instrumente kirurgjikale që ka një vlerë shumë herë më të vogël nëse ti logon dhe kërkon për të blerë edhe me pakicë, dhe kur ne marrim me mira, ti marrësh me shmim disa herë më shumë, po prapë konsiderohet korrupsion. Zotim Ziu, ju listuat problematikat, janë çështje në spak, si që ne kemi për cilë edhe për teleshikuesit, po në thelbë, për te problematikave që mbartin, a kanë dhe një impact pozitiv këto dy koncesione? A janë dashur dhe kanë dhënë një impakt pozitiv, kanë dhënë një efekt të ndjeshëm? Pari qytetarë shqiptare kanë parë gjatë po themi seancave të komisioneve që ne kemi zhvilluar. Së dyti, edhe organat e drejtësisë janë bërë më sensibël. Së treti, besoj edhe qeveria duhet ta shohë që kanë qenë totalisht korruptive, por ne kemi patur dy kaje të kundërta. Ne kemi patur dransimin, ndërsa ka 8 muaj që mazhëranca në të gjitha herët që i është dhënë mundësia ka tentuar për të arshitur si një shërbim i cili ka kryer një revolucion, dhe në fakt i vetëm që nuk ka kryer revolucion, po ka përthithur, po themi, dhe fundin e shëndetësisë. Në vend që shkon në drejt pacientëve, ka shkuar drejt kompanive përfituese. Pra, që do thotë që ne në përfundim të kësaj duhet të dalim pa tjetër edhe me një ndërhyrje ligjore që të mos përdore në raste tila për të përvecuar pa drejtësisht parat qytetarëve shqiptarë dhe të bugjetit qytetit. Tradicionalisht i kemi parë komisionet hetimore të dalin me dy raporte nga palët. Do tjetë e mundur që dili me një raport në fund, apo edhe këtë radhë këj komision do të prodhoj një raport nga ju si opozit dhe një nga përfaqësuesit e mazhorancës? Normalisht, komisioni do të dalë me një raport, por nëse mazhoranca nuk dënjon, po themi, për të marrë konsiderat, po themi, dhe gjetjet e bëra, apo konstatimet e bëra nga përfaqësuesit e opozitës, ne absolutisht, jo vetëm që do të kemi një raport, por nuk është e thënë që raporti ynë të marrë miratimin e shumicës, sepse materiali që do të dalë, do të jetë në disponim edhe të organeve drejtësisë, por edhe për ndryshime ligjore, për ta pamundësuar, po themi, përdorimin e koncesioneve korruptive në të ardhmen.
Zotim Ziu, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Punë do mbar nesër me komisionin në orën 10:30. Sigurisht ne do ta përcjellim për teleshikuesit. Urojmë që të keni një dakordsim edhe të vijojë normalisht edhe në këtë ditë të mbetura komisioni i shumë kërkuar nga ju për dy koncesionet në sektorin e shëndetësisë, sterilizimin dhe check-upin. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17. Në fakt kemi përcjell në pjesën më të madhe të këtij emisioni punimet dhe përplasjet, duhet thënë, debatet e ashpra mes përfaqësuesve të opozitës dhe mazhorancës në Komisionin Hetimor të Shëndetësisë, ku janë diskutuar dy koncesione, sterilizimi dhe check-upi. Sot kanë dështuar deputetët e të dyja kave të arrin të marrin dëshmin, për edhe të bëjnë pyetjet specifike për ish-ministrin e shëndetësisë në momentin që janë lidhur këto dy kontrata, Ilir Beqaj, për shkak të përplasjeve të forta për mënyrën se si do të vijonte kjo seancë. Beqaj ka kërkuar që në fillim që të bëjë një prezantim me PowerPoint, për atë se pse kanë arritur dhe kanë shkuar në lidhje në këtyre dy kontratave, por kjo është kundërshtuar nga deputet të opozitës, të cilët e kanë cilësuar si një propagandë që nuk do ta lejonin të zhvillohen në këtë komision, por që do duhet të vijonte punimet siç është funksionuar dhe siç është proceduar edhe me dëshmitar të tjerë më parë, duke u marrë në pyetje nga përfaqësuesit e këtij komisioni. Është lënë nesër seanca e radhës me të njëjtin rend, të njëjtën agjend, në 10:30 pritet që të jetë ish-ministri Beqaj sërish. Është kthyer në ambientet e Burgut, ai prej disa kohësh mbahet në arrest në Burg, e gjatë ditës së sotme, siç ne kemi përcjell, është shoqëruar me pranga në duar nga efektiv të policisë në ambientet e kryesisë së kuvendit ku zhvillon punimet komisioni. Faleminderit që na ndoqët, ne shihemi nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë.